Qeveria e Kosovës planifikon që të vendosë një fond deri në 100 milion euro për emigrantët që duan të rikthehen atje. Qëllimi i nismës është që të mundësohet garantimi i kredive për sipërmarrje në masën deri në 3 milion euro. E gjithë kjo ka për qëllim të rishjen e investimeve nga diaspora. Gjatë prezantimit të nismës, kryeministri Albin Kurti tha se është rritur numri investimeve të diasporës në Kosovë. Përmes kësaj drejtorie do të mundësohet garantimi i kredive investuese deri në 3 milion euro, ndërkaq që tërë drejtoria parashihet që të arrijë deri në 100 milion euro. Tashmë kemi shumë raste ku bashkëdhëtorët tonë po kthehen për të investuar kapitalin e tyre në Kosovë, për të banuar e jetuar këtu, për të punuar këtu, sepse Kosova ofron shumë kushte të mira për zhvilluar aktivitete biznesore dhe për ta shumë e lehtë punojnë e të fitojnë në vendin e tyre. Ministria e Financave që ka hartuar programin thot në relacion se nisma mund t'u jap një tjetër hov investimeve të emigrantëve në vendlindjen e tyre. Nisma po përshëndetet nga ambasadori i SBA në Kosovë, Jeffrey Hovenier.